Prej dekadash aksi Elbasan-Seltë-Zavalinë mbetet në gjendje të mjerueshme, edhe pse për shumë banorë është një aksi jetësor. Shumë herë kanë ardhur, shumë herë kanë lënë vend. Pashtru parë. Asgjë lidh pashtresh, seltë, zavalinë, nezër, zbresh. Gjatë dimrit lluz dy më. Asnjëherë, vetë se janë hedhur deri në pashtresh. Janë edhe kështu, edhe 30 vjet. S'është bërë fare. Fare. As është godit, as do goditet një. Po s'dhe një lidhë, s'ka shtetë. Transporti këtu bëhet ende si në kohët e shkuara, me mjete rrethanore apo edhe me kafsh. Sipas banorëve, bashkia e drejtuar nga Gledian Llatja i ka harruar, edhe pse premtimet vazhdojnë, ende nuk është bërë asgjë. Premtime pa fund dhe asnjëherë, asgjë s'është bërë fare. Ky është shteti, jo, nuk bën investime. E shtruan drejtë më tonë, atje ke lapidari, kohën e salës, edhe i me nga li pashtru, i gjithë rrugë, balë të gjithë. Në këta aksë, reshjet e të borës janë të vazhdueshme pasi zona është malore dhe gjatë ditëve të dimrit banorët shpesh mbesin të izoluar. Për shumiste rastë, ku është borë me tërshit madhe, nuk ka një farë kështë ndërhyrje këta që përdojnë ca mjetë shumë me traktora, kuptan? Rallë, po së gjithjetë rja. Nuk është sashë, rrugë vështirë është tani gjatë dimrit, po qatë bashkë. Zona ka potencial për zhvillimin e turizmit malor, por dita ditës mungesa infrastrukturës po i dëmton fshatrat e gjashtë njësive administrative, të cilët përdorin aksin Elbasan-Seltë-Zavalinë.